Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin e fundit informativ. Kjo është ABC News. Një sher mes tifozve prishi bukurinë e ndeshjes së Superligës mes Vllaznisë dhe Tiranës. Ultrasit u përplasën në rrugën e kombit në Mirëdit, ndërsa sfida u fitua nga kryeqytetasi. Të paktën 7 persona mbetën të lënduar, ndërsa policia shoqëroi rreth 90 tifoz që u përfshin në përplasjen e të shtunës. Derbi i Shqipëris për fatë keq nuk ishte vetëm futbol. Sfida e Superligës mes Vllaznisë dhe Tiranës u ndoq nga një sher i shëmtuar mes një pjese të tifozve të dyja skuadrave. Pasi ndeshja u luajt në Kukës për shkak të rinovimit të fushës së Loro Boriçit në Shkodër, tifozët morën rrugën e Kthimit, por në një ndales në rrugën e Kombit ndodhi e keqja. Autobuzet e të dyja palëve ndaluan në të njëjtën pikë qëndrimi në Reps, pranë rreshenit në Mirëdit dhe sipas pamjeve në video ishin mbështetësit e Tiranës ata që sulmuan tifozët e Vllaznisë. Nuk dihet nëse ka patur ndonjëri më parshme, ndonjë acarim gjatë ndeshjes, apo sulmi ultrasve shkodran ndodhi për shkak të humbjes. Nga përplasja me sende të forta mbetën të paktën 7 të lënduar, ndërsa policia shoqëroi 90 persona. Për sa i përket duelit të supersfidës, ai u fitua nga Tirana me shifrat minimale 1-0. Goli i vetëm u shënua në minutën e 8 shtesë të akorduara nga gjyqtari për vonesa gjatë lojës. Merita e golit ishte e gjitha e sulmuesit Florian Asani, ndërsa shkodranët luajtën me 10 lojtarë që nga minuta e 82. Tirana është në vend të dytë në renditje me 13 pikë, pasi ka luajtur 7 ndeshje, ndërsa Egnatia kryeson me 16 pikë në 8 ndeshje. Vllaznia mbetet më prapa me vetëm 9 pikë. Prokurori që eton dosjen e Artan Tafanit rrëfen ekskluzivisht për ABC News mënyrën se si e futën në Gratë këtë penduarin e madh të drejtësisë, rrëfimet e të cilit fundosën super të kërkuarin Lajërta Xhiu. Tafani po hetoi për një vrasje në Elbasan, ndërsa kërkoi edhe për një vjedhje në Tiranë. Kreshnika Jazi thotë se dosja po plotësohet akoma përpara se të dërgohet në SPAK. Artan Tafani, 39 vjeçari që u arrestua mbrëmjen e 23 shtatorit, pranoi të bashkëpunojë dhe u kthye në të penduar. Ai tregoi vrasje, tentativa vrasjesh, të gjitha të organizuara nga Lajërta Xhiu, i cili që prej muajit maj ndodhet i arrestuar në Greqi. Tafani u rrëfye para prokurorit të Elbasanit, Kreshnik Ajazi, që në fakt e kishte person nën hetim për një vrasje të ndodhur 2 vite më parë. Bëhet fjalë për vrasjen e ish antarit të bandës së Lushnjës, Alban Semaku, e ndodhur në tetor të vitit 2021. Ky person në hetim ka qenë që në momentin e parë një ndër personat e dyshuar për njërën nga ngjarjet kriminale që janë tashmë objekti këtij hetimi, për ngjarjen e tetorit të vitit 2021, në cilën mbeti i vrarë shtetasi viktima Alban Semaku. Pra ka qenë që në momentin e parë, në veprimet e para hetimore të kryera me në bashkëpunim me shërbimet e policisë gjyqësore. Dëshmi e Tafanit zbuloi edhe planet konkrete për të vrarë përfaqësues të sistemit të drejtësisë, prokurorën e SPAK Doloreza Musa Belliu, që kërkoi burgim të përjetshëm për dy miqtë e Haxhiut, ish prokurorën e Lushnjës, Merita Selimi, si dhe avokatin Adriatik Guri. Kryeprokurori Elbasanit Ajazi tregon se si është proceduar në rastet e kërcënimeve të prokurorëve dhe mbrojtjen e tyre, që sipas tij është bërë për shkak të detyrës, e jo për probleme personale. Rastet kanë qenë të ndryshme që lidhen me për shkaqe të ndryshme, por gjithsesi në çdo rast të gjithë prokurorët, paktën flasim për prokurorin Elbasanit, janë mbrojtur për shkak të detyrës, pra për shkaqe që lidhen me ushtrimin e detyrës dhe të funksioneve. Dhe jo për shkaqe të tjera, për shkak të natyrës personale, pra vetëm për shkak të detyrës. Edhe pas ekspertizës së dytë dhe përfundimtare për ngjarjen e Thumanës në muajin korrik, kur disa pjesar të fisit të ish deputetit Rahman Raja masakruan fizikisht dy qytetarë, fajtorët do të akuzohen vetëm për plagosje të lehtë me dashje. Ekspertët thonë se goditjet sollën vetëm pak ditë raport për viktimat, ndërkohë që njëri prej tyre u përmend pas 3 ditësh. Por ekspertët thonë gjithashtu se nuk kanë parë as atë që e panë të gjithë, që një prej agresorëve ishte i armatosur.
Prokuroria e Tiranës ka mbyllur hetimet për antarët e Fisit Raja që në korrik të këtij viti dhunuan barbarisht kushërin Jashare Bilbil Maja në një lokal në Thuman. Dosja ndaj tyre është dërguar në gjykat me vetëm dy akuza, atë të kanosjes dhe plagosje lehtë me dashje. Nga hetimet e prokurorisë ka rezultuar se edhe ekspertimi i dytë, që u kërkua nga viktimat e veprës penale, i cili u kryen nga një grup ekspertësh të mjekësisë ligjore, është arritur në konkluzionin se dëmtimet janë kryer me mjet të fortë prerës, por nuk janë të rrezikshme për jetën e të dëmtuarve. Edhe sipas ekspertizës së dytë që u krye më 15 shtator, ekspertët kanë dalë sërish në konkluzionin se pasojat nga dhuna hyn në kategorinë atyre dëmtimeve, të cilat kanë sjellë humbjen e përkohshme të aftësisë në punë për masën 9 ditë, ndërsa në lidhje me akuzën e armbajtjes pa leje, prokuroria ka patur të pamundur të provojë që Xhelal Raja ka qenë i armatosur për shkak se pistoleta nuk është sekuestruar, edhe pse në pamje i shfaqet teksa mbanë duar një armë zjarri, për hetuesit nuk mund të konsiderohet e tillë vetëm nga pamja, pasi duhet të kryhet një ekspertim që të përcaktojë nëse ajo i plotson kushtet teknike të armëve të zjarrit. Konflikti për guronën që përfundoi me dhunë ekstreme u bë shkak edhe për dorëheqjen e deputetit socialist Rahman Raja, ndërsa në këtë ngjarje 6 afërm të tij vijnë ende të jenë në kërkim. Rikthehet konflikti armatosur në lindjen e mesme. Hamasi nisi një sulme mira raketa, ndërsa militantët palestinez kryen një infiltrim të pa precedent në jug të vendit. Nga ana tjetër, ushtria izraelite konfirmoi se po kundër përgjigjet me sulme ajrore drejt ripit të Gazës. Situata në Gaza ka dalësh kontrollit, teksa zona ndodhet në bombardime masive pas sulmit të Hamasit drejt Izraelit. Numri fataliteteve është në rritje. Mbrëmjet e shtunës, mediat e huaja raportuan për afro 230 palestinezë të vrarë dhe mbi 250 izraelitë. Si pasojë breshërisë së raketave, ndërtesat janë shkatëruar duke u kthyer në rënoja. Mbi 1000 persona kanë mbetur të plagosur. Mediat ndërkombëtare raportojnë se dhjetra izraelitë, me së cilve policë ushtar, janë marrë peng nga militantët e Hamasit. Për te i sulmeve ajrore nuk u firin mes dy vendeve, ka pasur përplasje mes militantëve palestinezë dhe izraelit. Palestinezët raportohet se kanë marrë kontrollin e 7 pikave kyçe të kalimit me buldozer, ata kanë shkatruar gardhin rrethues duke nisur inkursionin dhe duke shkaktuar shkatrime masive. Grupi terrorist i militantëve të Hamasit ka njoftuar se është i përgatitur edhe për skenarin më të keq të mundshëm, në përgjigjen që mund të vi nga forcat izraelite. Policia në Tel Aviv deklaroi se luftimet pritet të zgjasin për disa ditë. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu doli në deklaratë. Qytetarët e Izraelit jemi në luftë. Ushtria izraelite do të përdorë menjëherë fuqinë e saj të plotë për të shkatruar Hamasin. Lufta do të marrë kohë dhe do të jetë e vështirë, tha kryeministri. Nga ana tjetër, presidenti i autoritetit palestinez në Bregun Perëndimor të Pushtuar, Mahmud Abbas, theksoi se populli palestinez ka të drejtën e tij për të mbrojtur veten kundër terrorit dhe trupave pushtuese. Sulmin e nisi grupi militant palestinez Hamas, që prej orëve të para të së shtunës lëshoi 5000 raketa në 20 minuta. Në mbar Izraelin u dëgjuan sirena alarmi, përfshirë Jeruzalemin dhe Tel Avivin. Forcat izraelite u kundërpërgjigjen me raketa, teksa frika për përshkallëzimin e luftës është në rritje. Shëbat dhe Bashkimi Evropian dënuan ashpër sulmet e Hamasit mbi Izrael. Shtëpia e Bardhë tha se nuk ka asnjë justifikim për aktet terroriste mbi civilët, ndërsa Bashkimi Evropian kërkoi lirimin e pengjeve izraelite të raportuara si të zhdukur. Sulmet e ndërsjellta mes forcave izraelite dhe militantëve palestinez kanë shqetësuar ndërkombëtarët. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dënuan sulmet e terroristëve të Hamasit ndaj Izraelit. Duke folur gjatë nga shtëpia e Bardhë, presidenti Joe Biden ka dyfishuar mbështetjen e Washingtonit për Izraelin, duke thënë se Izraeli ka të drejtë të mbrojë veten dhe popullin e tij. Sot, populli i Izraelit është në sulm, i orkestruar nga një organizatë terroriste, Hamasi. Në këtë moment tragjedie.
Dua t'u them atyre dhe botës dhe terrorizve kudo, që shtetet e bashkuara, që ndrojnë me Izraelin. Bota ka par imazhet e tmerrshme. Mira raketa në hapësirën e disa orve që bien mbi Izraelin. Në rrugë, në shtëpitë e tyre, njerëz të pafajshëm, të vrarë, të plagosur, familje të tëra të marra peng nga Hamasi. Kur fola me kryeministrin Netanyahu, i thash atij se shtetet e bashkuara që ndrojnë me popullin e Izraelit përballë këtyre sulmeve terroriste. Izraeli ka të drejtë mbroj veten dhe popullin e tij. Nuk ka asnjë justifikim për sulmet terroriste. Tom Wendland, koordinatori i OKB-s për procesin e paqes në Lindjen e Mesme, ka paralajmëruar ditë të vështira pasi sipas tij, raportimet tregojnë seriozitetin e situatës. Jam i tmerruar dhe i neveritur nga sulmet këtë mëngjes, ka një numër njerëzish të vrarë dhe të rrëmbyer pasi mira raketa u lëshua në Izrael. Unë jam gjithashtu shumë i shqetësuar për situatën në Gaza, deklaroi zyrtari i lartë i OKB-s. Nga ana tjetër, kryediplomati i Bashkimit Evropian, Josep Borrell, ka kërkuar lirimin e menjëhershëm të pengjeve izraelit që janë raportuar si të rrëmbyer nga militantët e Hamasit. Edhe Britania dënon pamëdyshje sulmin e befasishëm të Hamasit ndaj Izraelit. Mbretëria e Bashkuar do të mbështesë gjithmonë të drejtën e Izraelit për të mbrojtur veten, tha sekretari britanis në një postim në platformën e medjave sociale X, njohur më parë si Twitter. Ministra e Jashtme e Gjermane nga ana tjetër tha se Berlini dënon me vendosmëri sulme terroriste nga Gaza kundër Izraelit. Ndërkohë, politika shqiptare në Kosovë dhe ajo në Shqipëri radhiten pro-Izraelit. Të dyja qeverit dhe dy presidentët kanë reaguar ashpër kundër Hamasit, përsa Ministria Jashtme konfirmoi se deri më tani nuk ka asnjë të lënduar nga radhët e shqiptarëve. Shqipëria dënon fuqishëm sulmin terrorist të Hamasit kundër Izraelit. Kryeministri Edi Rama i doli në krah homologut të tij Netanyahu, duke thënë se dënon fuqishëm sulmet e Hamasit ndaj Izraelit. Në këtë momente ne qëndrojmë krah Izraelit. Lutjet tona shkojnë për viktimat dhe familjet e tyre, tha Rama në platformën sociale Twitter. Me të njëjtën gjuhë foli edhe presidenti i Republikës Bajram Begaj, i cili shtoi se Shqipëria është e vendosur kundër terrorizmit të çdo forme. Ndërkohë, Ministria jon për punë të jashtme është duke ndjekur nga afër situatën e tensionuar në Izrael. Sipas të dhënave deri më tani, nuk ka asnjë shqiptar të lënduar në këtë sulme. Ministria apelon që të gjithë qytetarët shqiptar në Izrael të ndjekin udhëzimet e autoriteteve lokale dhe të kontaktojnë për çdo rast me ambasadën shqiptare në Izrael. Sulmi u dënua edhe nga politika kosovare. Përmes një postimi në X, presidentja Vjosa Osmani ka shprehur solidaritet të plot për popullin dhe shtetin e Izraelit. Kryetaria e shtetit ka shkruar se është tmerruar nga sulmet terroriste dhe vrasjet e civilëve të pafajshëm. Mbi 300 persona humbën jetën dhe dhjetra të tjerë mbetën të lënduar nga tërmeti me magnitud 6.3 që goditi Afganistanin perëndimor të shtunën në mëngjes. Videot e postuara në mediat sociale treguan qindra njerëz në rrugë jashtë shtëpive dhe zyrave të tyre në qytetin e Heratit. Një tërmet i fuqishëm me magnitud 6.3 goditi pjesën perëndimore të Afganistanit, duke lënë të vdekur të paktën 320 persona. Tërmeti kishte epiqendrën 40 km nga qyteti Heratit, teksa u pasua nga një tjetër lëkundje me magnitud 5.5. Referuar mediave, qindra të tjerë kanë mbetur të plagosur. Videot e publikuara në rrjetet sociale treguan mira njerëz në rrugë. Qytetarët tregojnë tmerrin që përjetuan. Unë dhe familja ime ishim brenda shtëpisë sonë, e ndjeva tërmetin. Të gjithë njerëzit janë jashtë shtëpive të tyre. Zyra dhe dyqanet janë të gjitha bosh. Kemi frikë nga pasgoditjet. Në qershor të vitit të kaluar, tërmeti më vdekjeprurës i Afganistanit në dy dekada vrau të paktën 1000 njerëz dhe plagosi rreth 1500 të tjerë. Albin Kurti kërkon ekstradimin e Milan Radojčić në Kosovë. Kryeministri i qeverisë së Prishtinës thotë se ai është organizatori dhe ekzekutori i sulmit në Banjsk në mbështetje të Beogradit. Por Vučić përgjigjet me ironi dhe refuzimin për ta ekstraduar kriminalin e mbështet me bindjen e tij që e përsërit vazhdimisht se nuk do ta njohë kur Kosovën si një shtet të pavarur. Kosova kërkon ekstradimin e terroristit Milan Radojčić, i cili ishte organizatori i sulmit 24 shtatorit në Banjsk të Zveçanit.
Në një intervist për Sky News, kryeministri Albin Kurti ka hedhur sërisht akuza ndaj qeverisë në Beograd, duke pretenduar se është përfshirë në mënyrë direkte në organizimin e sulmit. Madje Kurti ka ironizuar edhe lidhjen e Vučić me Radojčić, duke i etiketuar si Putini me Prigozhin. Putin i vogël në Beograd, Vučić ka Prigozhin e tij të vogël në malet që rrethojnë Kosovën të quajtur Milan Radojčić. Ai pranoi se ishte organizator i këtij sulmi terrorist. Municioni që është gjetur, pajisjet ushtarake, dronët, kalashët, granatat, të gjitha erdhën nga Serbia. Ata i kanë prodhuar këto në fabrika ushtarake në pronësi shtetërore. Asnjë shans që këto armë të merren pa përkrahjen shtetërore serbe. Po për Sky News ka folur dhe presidenti serb Aleksandar Vučić. Ky fundit ka refuzuar në mënyrë kategorike ekstradimin e Radojčić. Arsyetimi, nuk e njohim Kosovën. Po tallesh apo çfarë? Ju e dini që ne nuk mund të ekstradojmë askënd në Kosovë, pasi Serbia nuk e njeh këtë të fundit si shtet. Radojčić aktualisht ka statusin e të paditurit në Serbi për një veprim të madh penal. Edhe pse gjykata e lartë në Beograd pretendoi se Radojčić i kishte bler armët në Bosnjë, Vučić u shpreh se municioni mund të gjendet shumë shpejt në tregun e zi, qoftë edhe në Serbi. Është e lejtë t'i gjejnë për ta kudo, jo vetëm në tregun e zi, por gjithkund. Radojčić kur u pyet në procedurën paragjyqësore, ka thënë se ka bler diçka në Serbi, diçka në Kroaci, diçka në Bosnjë. Le ta shohim tani. Në banjës të komunës së Veçanit, grupet armatosura serbësh sulmuan policinë e Kosovës më 24 shtator, duke vrarë policin Afrim Bunjaku. Nga shkëmbimi një zjarë që pasoi, u vran dhe 4 serb. Ushtria shqiptare po kërkon të shtojë radhët e saj me së paku 2000 ushtarak të tjerë dhe qeveria po thret ushtarak në rezervë dhe specialist. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi në një intervistë për ABC News thotë se kjo nuk ka lidhje me situatën në Kosovë dhe se KFOR nuk i ka kërkuar Tiranës të shtojë kuotën e saj të ushtarakëve. Peleshi thotë se shtimi i pranisë së KFOR në veri është e vetmja mënyrë për të dekurajuar veprimet militare të Serbisë. Lufta në Ukrainë dhe bështësia e rajonit e kanë bërë Shqipërinë të marrë masa shtesë në fushën e mbrojtjes. Së pari, duke krijuar një ushtri rezervë të gatshme për çdo rast. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi shpjegon për ABC News nismën e re. Ne nuk kemi një shërbim rezervist aktiv. Me këtë ligj synojmë të përcaktojmë rregullat, kriteret, mënyrën se si do ngrihet forca rezerviste në Republikën e Shqipërisë. Nuk përcaktohet një numër në ligj, përcaktohet një tavan. Nuk mund të jetë më shumë se 25% e totalit të forcon, që do të thotë në shifra konkrete, maksimumi 2100 efektiv. Këta persona do të paguhen si të ishin ushtar aktiv, me një angazhim maksimumi 45 ditë në vit në repartet ushtarake. Në këtë rekrutim të ri, nuk kërkohen vetëm ish ushtarak, por edhe të tjerë si ekspert kompjuterik apo kibernetik, që mund të duhen në rast të një krize. Kjo lidhet, s'kam se fshe, me skenën e sigurisë e cila ka ndryshuar. Është bërë më e paqëndrueshme, deri para luftës në Ukrainë, agresionit rus në Ukrainë, kërcënimet konvencionale më ndoheshin si kërcënimet të kaluara, por ja që ka ndodhur dhe kjo ka tronditur gjithë skenën, gjithë arkitektura e sigurisë botërore është tronditur dhe kështu që shtetet kanë ndërtuar modelin e ri të forcës, siç e quajnë NATO, patjetër që duan kapacitetet të shtuara, të afta për të përballuar kriza apo kërcënime në të cilat mund të jenë natyrave të ndryshme, qofshin këto konvencionale apo hibride, apo si në rastin ton edhe të katastrofave natyrore dhe emergjencave civile. Aktualisht Shqipëria nuk ka dërguar forca shtesë në Kosovë pas ngjarjes së 24 shtatorit. KFOR-i është prezenca jonë më e madhe. Kemi rreth 100 efektiv, pak a shumë, të cilët nuk janë të dislokuar në pjesën e veriu të Kosovës, janë kryesisht në PEI dhe në shtabin e KFOR-it në Prishtinë. Natyrisht që ne jemi pjesë të gjithë vendimarrjes së NATO-s, por më të interesuar se gjithë të tjerët, sepse Kosova është prioriteti ynë strategjik, kombëtar, është nuk i është kërkuar Shqipërisë të shtojë numrat për mbas ngjarjeve të në veri. Natyrisht jemi NATO ka strukturën e vet të edhe rregullin e vet të thirrjes në gatishmëri të vendeve ndryshme. Ne
nuk është ky rasti për Shqipërinë sot, po padyshim që jemi të gatshëm të mbështesim çdo iniciativë për fuqizimin e NATO-s në Kosovë, përmes KFOR-it, ashtu si kundër kemi bërë edhe në gjithë atë që quhet krau lindor i NATO-s, do të jemi prezent edhe në Rumani, pra një dislokim i ri i forcave tona me një kompani. 120-130 efektiv, është një prezencë e konsiderueshme që i afrohet asaj të KFOR-it në Kosovë. Ministri i Mbrojtjes sqaron dhe deklarimet e kryeministrit që shkaktuan polemika mbi rolin e KFOR-it në veriun e Kosovës, duke theksuar se një situatë hipotetike. Ushtria serbe nuk mund të frenohet nga forcat e sigurisë Kosovës, por nga KFOR-i. Nuk është thënë asnjëherë që ne jemi për nxjerrjen jashtë loje të policisë Kosovës. As pak e vërtet, policia e Kosovës ka rolin e vet lizbatues, ashtu si kundër kërcënimeve, si që janë për shembull lëvizjet e trupave të Serbisë afër kufirit me Kosovën. Natyrisht që ushtarakisht nuk mund të përgjigjet policia e Kosovës as FSK-ja, por ne i drejtojmë sy nga KFOR-i dhe padyshim që kërkojmë një marrje përgjegjësisht nga KFOR-i. Roli i KFOR-it në Kosovë është i thirrur, i mirëseardhur, i apeluar, i mirëpritur nga qeveria e Kosovës, nga gjithë faktorët shqiptarë në Kosovë dhe në Shqipëri. Dy 15 vjeçar në fije rrezikuan jetën dhe u dërguan në spital për ndihmë mjekësore pasi e kishin konsumuar tullumbacet me azot. Lokali që ofronte këtë lëndë rrezikshme ndodhet vetëm disa metra pranë një shkolle 9 vjeçare të qytetit dhe fenomeni në fakt po përhapet frikshëm dhe prej tij po bien shumë të mitur. Në rastin e fjerit policia arrestoi tre pronarët pasi dy adoleshentët u dërguan në spital. Shumë raste të tjera që nuk zbulohen dhe publikohen kalojnë pas një mazë ndëshkimore për autorët. Ky është një lokal që ofron shërbim interneti në qytetin e Fierit, por aty të rinj adoleshent marrin drogë dhe lënë të rrezikshme për jetën. I till ishte rasti një 15 vjeçari që përfundoi në spital në gjendje të rëndë. Në këtë lokal, që është i kamufluar si pik interneti dhe që ndodhet vetëm disa metra përballë shkollës 9 vjeçare Naim Frashëri, në fakt konsumoheshin dhe ofroheshin tollëmbace me azot. Përdoruesit janë kryesisht adoleshentë, të cilët vijnë këtu nga zona dhe shkolla të ndryshme, si rasti i 15 vjeçarit i cili përfundoi në spital. Ai është nxënës i shkollës artistike Jakov Xhoza, por vinte këtu duke përshkruar 1 kilometër rrugë në këmbë. Burime jo zyrtare të policisë së Fierit i than ABC News se dy 15 vjeçar që kishin konsumuar drogën u dërguan me urgjencë në spitalin rajonal të Fierit. Njëri prej tyre mori mjekim dhe u dërguan në shtëpi, ndërsa adoleshenti tjetër qëndroi në spital për më shumë se 6 orë. Për këtë rast, policia e Fierit arrestoi tre pronarët e lokalit, Gëzim Xheba, Romeo Xheba dhe Elios Lame. Ata ishin duke konsumuar kanabis kur u prangosën. Raste të tilla fëmijësh që rrezikojnë jetën larg vëmendjes dhe syve të prindërve, mësuesve, kujdestarve e policisë, shumë pranë oborreve të shkollave ka shumë në të gjitha qytetet e vendit. Së fundmi, Ministria e Brendshme tha se po përgatit një paket për sigurinë në shkolla që parashikon dhe mbajtjen e lokaleve në një rreze të caktuar larg shkollave për të ulur mundësinë e ofrimit të drogave apo alkoolit për të mitur. Nënat e reja në Shqipëri druhen të lindin më shumë se një apo dy fëmijë. Në disa raste, synojnë të ndjekin karrierën profesionale e në raste të tjera, kushtet e vështira ekonomike në familje i pengojnë të kenë më shumë fëmijë, ndërsa numri i lindjeve në vendin tonë është ulur vitet e fundit. Shumë gra të reja në Shqipëri, pas lindjes së fëmijës së parë, mendojnë gjatë për të dytin. Në mendje kanë shprehjen që po bëhet modë e fundit. Dy fëmijë janë shumë dhe një është pak. Vitet e fundit, gratë shqiptare po lindin gjithnjë dhe më pak fëmijë. Kjo është rënja më e fortë që nga viti 2015, por çfarë po i pengon gratë shqiptare të lindin fëmijë? Pse gratë shqiptare lindin më pak fëmijë në ditët e sotme?
Basë nga që jeta është bërë më e vështirë, ose kërkoj më shumë nga vetja, të jenë më të lira. Jeni nën? Po, jam e dy fëmijëve. Çfarë moshe keni lindur, fëmin e parë? 21 dhe 23 e dyti. Unë kam dashë gjithmonë familjen. Kam 3, unë i kam rritë si ma e mira. Kushtet sot janë një shumë, thëjnë, dy janë një e shpak, dy janë shumë, kështu që kanë frikë me bëke lëmajzë. Pse gratë shqiptare po lindin më pak fëmijë në ditët e sot? Nuk kanë me ko me lindë, se kanë ikë gjithë rinje, jo një ashtiti, me ko ti lindin. Ju sa fëmijë keni? Unë kam 5,000. Më te për stresë, kanë më një ke pagesat. Ju sa fëmijë keni? Zero. As një. Po kam qarë në jetë, edhe nuk them tani që është shëmbull për mua të japë të drejtë të tjerave, po. Sociologët thonë se shtyrja e moshës së martesës, karriera dhe ndryshimi stilit të jetesës, po i bën gratë shqiptare gjithnjë dhe më pak të prirura për të krijuar familje dhe për të lindur fëmijë. Arsyeja e parë mendoj që lidhet me emigrimin kryesisht të moshës së re. Një arsye e dytë lidhet me faktin se shumë çifte sot përballen edhe me probleme të fertilitetit, probleme të cilat në dukje janë të heshtura. Një arsye tjetër lidhet me faktin se martohen më vonë. Sot për mënyrën se si ka lëvizur familja shqiptare, shumë të rinj dhe të reja e kanë shumë të vështirë që edhe kur vendosin cilin në jetë një fëmijë, të jetë dikush pranë tyre që t'u vinë ndim. Sipas sociologes Entela Binjaku, gruaja shqiptare është emancipuar, ndërsa ky fenomen në shoqëritë e perëndimit ka ndodhur disa dekada më parë. Këto dukurishën e po e kalojmë sot, e kanë kaluar shoqëritë e perëndimit shumë kohë më përpara dhe kemi patur mundësinë në një farë mënyrë të dinim se çfarë na priste. Megjithatë, ne jemi një popullat e vogël edhe kjo është shumë bëhet ndjeshme. Ishte gjithçka për këtë edicion informativ, por për më tepër informacion klikoni në adresën tonë zyrtare abcnews.al si dhe mund të sinkronizoheni në valët e ABC News në frekuencën 105 FM. Bashkëndajemi këtu. Mirupafshim.